Partitë politike në Kosovë tashmë kanë filluar fushatën për zgjedhjet parlamentare të 14 shkurtit, megjithse zyrtarisht ajo fillon më dy shkurt, mes debatesh për problemet e trashëguara dhe ndarjet e thella rreth shumë çështjeve që lidhen me politikat e brendshme por edhe të jashtme. Drejtori ekzekutiv i grupit ballkanik për studimin e politikave, Naim Rashiti, thotë se çfarëdo që të jetë rezultati zgjedhjeve të 14 shkurtit, do të ketë vështirësi në krijimin e institucioneve të qëndrueshme. Dhe do të shohim shumë vështirësi në formimin e institucione, ose më mirë themi në krijimin e stabilitetit për faktin që nuk do të kemi president, nuk do të kemi kuvend dhe nuk do të kemi qeveri dhe gjithçka do të jetë pjesë e negociatave kalkulime politike. Zoti Rashiti thotë se qeveria ashme e Kosovës do të përballet me problemet e vjetra siç është çështja e zgjidhjes së konfliktit me Serbinë dhe njëjeve ndërkombëtare. Ai thotë se konflikti i pashtirur politik i brendshëm e ka dërmuar Kosovën edhe në raport me politikën e jashtme. Zgjedhjet do të bëhen, agenda do të jenë të vjetra dhe çësja politike, spaku që po shohim këtë fazë, e gjithë aktorëve politik nuk po na jep shenjë se do të kemi një marrëdhënie tjetër politike, apo edhe një të menduar të tjetër, ndryshe politike në raport me këto probleme. Natyrisht, problemet e Kosovës janë të grumbulluara, brenda dhe jashtë, dhe për çdo qeveri do të jetë shumë e vështirë të prioritizoj cilat do të kenë prioritet dhe të zgjidhë të gjitha. Jeta Krasniqi nga Instituti Demokratik i Kosovës thotë se sfida e qeverisë së re mbetet vazhdimi i bisedimeve me Serbinë, gjë që çoi edhe në rrëzimin e qeverisë së ish-kryeministit Albin Kurti. Dialogu Kosovë-Serbi do të jetë aty, pavarësisht nëse partitë politike edhe që janë duke garuar për të qenë në qeveri nuk është sidomosdoshmërisht e shohin si çështën më primare, por është një çështje primare në politikën e jashtme dhe do të jetë një çështje e cila do të kërkohet qoftë nga faktori evropian, po dhe ai besoj dhe ai amerikan që të shtyhet përpara dhe që palët të ulen në tryezën e diskutimit dhe të shohim mundësitë reale për arritjen e marrëveshjeve. Ta prioritizoj politikën e jashtme si një prioritet për te subjekte politike, duke fillimisht krijuar stabilitet institucional në Kosovë, marrëdhënie të mira në mes barzëve të institucioneve dhe politike, një plan të ri të politikës e jashtme, e cili do mos do të bëhet me miqt. Analistët thonë se para se të krijohet qeveri jashtme, duhet së pari të kërkohet një konsensus brenda partive politike në parlament, në mënyrë që çështjet më rëndësi për të armën e vendit të kalojnë pa ndonjë rrezikim të qëndrueshmërisë politike të vendit. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.